Një tjetër moment shumë i rëndësishëm në post Big Brother ishte edhe përplasja e fortë që vazhdon edhe pas daljes, pas marrimit të Big Brother mes Rozanës dhe Neda Ballukut. Si e pat përplasjen e mbrëmshme? Ishte ajo përballë, domethënë një gruaj të fortë, një gladiatoreje dhe një thashë themegjie, që ishte Neda në këtë rast. Më vjen shumë keq që Neda tentoi gjatë gjithë Big Brother, gjatë gjithë 4 muajve të ishte një lojtare e Big Brotherit. Dhe ajo që më bëri shumë për të qeshur dje ishte deklarimi që tha Rozana, unë të kam mbajtur 4 muaj këtu në përshpathulla. Jo mi zemër, se ke mbajtur 4 muaj Rozana në përshpathulla. Ti në 4 muaj afresh. Është ajo që ne kemi thënë për herë. Ti ke qenë vetmja opinioniste e anshme në historinë e Big Brotherit. Ky Big Brother është Big Brother rekordish për sa i përket këtyre gjërave. Është i pari Big Brother ku opinionistja bëhet lojtare, e mirëfillt lojtare. Dhe opinionistja merr 2 njerëz përsipër, mori Gerta Gixhanin për ta çuar në finale, dështoi, dhe mori Egli Takun për ta nxjerrë fituesin, dështoi. Kështu që ishin ca gjëra që Rozana tentoi t'ia thoshte në sy, pati një lloj arrogancë në fillim nga Neda duke mos pranuar as që ta shikonte, por me sa duket shpreha që shqiponjat nuk i han mizat, dhe në këtë rast Rozana i referohej Nedës, apo si mizë, që ta qartësojmë, apo shpreh nuk e aq këll që sa të më shikosh në sy, apo dhe shpreha tjetër që bëri Buj dje, që e mbajti këtë diskutimin në zjarr, që femrat të cilat nuk i duan femrat janë femrat që Rozana nuk i do, sepse janë femrat që i bëjnë dëm femrave. Në këtë rast Neda tregoi qartë që ishte opinionistja e vetme që Big Brother ka pasur, e një anshme, tentativë për që lojtare dhe e vetmja që ka 2 cilësi. E para, ti u largove nga provinca, por provinca kur nga ty, dhe ti ngele për herë Neda Karafili, sado që mban mbi supe një mbiemër goxha të madh siç është ai Balluku, dhe ti ajo Neda, të cilën Ledioni dje ta hodhi rreth e qarë, që ka njerëz që për ta Big Brother ka vite që kanë mbaruar, por që ata vazhdojnë të jenë brenda akoma në Big Brother. Rozana u kthye nga 2 konkurrentet që i pa në sy dhe i tha, ta them, e ka tundur kokën dhe i ka kërkuar leje atyre sepse nuk ka dashur që t'i nxjerrë. Unë i di dhe emrat kush janë. U tentua dje, kërkoi leje, pati një mojim. Neda e dinte shumë mirë që askush nuk do dilte që ta thoshte atë pjesë. Tashi i dim se si funksionon televizioni, të gjithë duan të jenë korrekt për sa i përket kësaj me produksionin, po është e vërtetë. Dhe një ditë përpara dhe atë ditë që kanë qenë 2 banorë që kanë kapur Rozanën dhe i kanë thënë Neda ka thënë që do të bien, mos do të ngeli hatri. Njerëz madje ja thanë në sy që ishte Valbona. Ndryshe nga, po themi nga Laerti, një qëndrim tjetër kishte Rozana, e cila në fakt u tha që për mua fituesi është Gjesi, përdërsa publiku, po themi, e ka nxjerrë fitues. A e bën, po themi, Rozanën ky qëndrim dinjitoz për garën që bëri, ndryshe nga që artikuloi Laerti, që e kontestoi, po themi, fituesin? Absolutisht, pra është ajo që mund të thoja pak më parë, se dhe unë nuk është se nuk jam konsultuar me Rozin, kemi ditë që takohemi, sepse tashmë kemi marrë dhe menaxhimin e artistik të saj koncerteve, e unë do të jem përfaqësuesi i Rozanës në për të tëra eventet. E kemi diskutuar gjithë të pjesë, fituesi absolutisht është i padiskutueshëm, është një qëndrim i një njeriu normal në kushte kompeticioni ku dihet shumë qartë që kur ka një fitues të shpallur nga publiku, në një garë ka një fitues, ka një vend të dytë, ka një humbës, kështu që është e kohë të vazhdon sepse asgjë nuk ka për të ndryshuar. E vërteta është ajo që ne vëdim realisht. E vërteta është ajo që Top Channel pati shumë të vështirë të shpallte një fitues. Top Channel për herë të parë e kemi thënë, po e rithem, në historinë e çdo Big Brotheri, nga Big Brother 1 me njerëz të zakonshëm, deri te Big Brother 10 me njerëz të zakonshëm,
Nga Big Brother VIP 1 deri te Big Brother VIP 3, dritat në shtëpinë e Big Brotherit janë fikur nga fituesi. Big Brother VIP 4 tregoi që këtë herë fituesi ishte i pandashëm realisht. Ishin dy njerëz që ishin aq kok më kok, saqë dhe dritat i fikën të dy. E pamundur të bëheshe e kundërta, realisht. Kështu që në këto kushte, kur të gjithë e dinë brenda vetes së tyre kush është fituesi real, fituesi de facto i Big Brotherit. Pranojmë fituesin de jure, kështu është, kështu ndodhi, e ta komentojmë, e pranojmë, e përgëzojmë, e urojmë, vazhdojmë përpara, që është shumë dinjitoze ajo që është thënë. Ka pasur një deklaratë të fortë nga Laerti bërë në Shqipëria Live në Top Channel për fituesin e Big Brother VIP Albania Gjestin, ku është shprehur se ai në fakt, po themi fituesi ishte njëri që ka dërguar një vajzë në gjendje të rënduar mendore në shtëpi, si dhe ai është një analfabet funksional. Dëgjoj, me këtë fjalën analfabet funksional ka njerëz që e keq kuptojnë se çfarë do të thënë realisht analfabet funksional. Që Gjesti është analfabet funksional, kjo nuk do as lapsus, as mend për ta thënë sepse dihet që është analfabet funksional. Janë njerëzit që kanë probleme me shkrimin, me këndimin e me të gjitha këto. Kjo si pasojë edhe të mungesës të shkollës që ai ka bërë, por kjo nuk e bën atë më pak fitues nga ç'është. Fituesi është i pakontestueshëm në këtë rast, megjithëse unë kam dyshimet e mia, po është një gjë që tashmë është e ezauruar. Votat që unë kam, ta kam thënë dhe në një intervistë që ka kaluar, votat që neve disponojmë, Rozana 0.9% përpara, është shumë pak, okay. Por të paktën në sytë e mi, Rozana është fituesja absolute e këtij Big Brotheri, kështu që nuk është se më duket një çudi shumë e madhe kjo pjesa e asaj që ka thënë Laerti, është një vërtet e hidhur, siç është po aq e vërtet e hidhur që një pjesë goxha e madhe e rinisë shqiptare janë analfabet funksional në bazë të studimeve dhe të asaj që Instati ka nxjerrë. Nuk është se ka ndonjë risi. A duhej që Laerti këtë deklaratë që e bëri jashtë ta kishte bërë nga brenda Big Brotherit dhe kishte pasur përplasje shumë forta me Gjestin, duke edhe evidentuar, po themi, këtë që tha ky jashtë? Po, dëgjoj, ajo ka qenë evidentuar jashtë edhe nga ne. Nuk është se shpesh herë kemi folur për këtë pjesën e, madje unë jam sulmuar nga Ronaldo Sharka për këtë pjesë, që pse unë nuk jam fan si Gjestit i një njeriu pa shkollë, po jam fan si një njeriu me shkollë që ishte Rozana. Domethënë, u arrit deri aty sepse u pranua edhe kjo gjë, dhe unë jam akuzuar për pjesën e kësaj, që pse nuk isha fan si një njeriu pa shkollë. Domethënë, ajo ishte kthyer në një gjë normale. Nuk kam asnjë gjë kundra, gjithse kush zgjedh vet, nëse do të shkollohet po apo jo, mund të jetë rrethana familjare, rrethana ekonomike, shoqërore etj, që mund ta kenë penguar. Kjo nuk e bën atë më pak të pëlqyer për njerëzit, më pak talent. Ajo çka unë kam vënë theksin gjithmonë është që mua më shkon më tepër muhabeti dhe ndihem më mirë duke mbështetur të tillë njerëz, siç ishin pjesa tjetër, Rozana, Laerti, qoftë edhe Gerta Gixhari, Egli Tako e të tjerë. Kjo është çështje pëlqimi që është relativ, është si puna e asaj. E bukura për mua nuk është e bukur për ty. Kështu që janë ca gjëra që nuk diskutohen sepse është e pamundur. Është